Lideri i opozitës Lulzim Basha ka premtuar se do të reformojë inspektoriate si një prej mekanizmave në luftë kundër korrupsionit. Gjatë një takimi me përfaqësues të Bashkimit të Prodhuesve Shqiptar, Basha deklaroi se do të ndërmarrë çdo mas në ndihmë të biznesit, duke nisur nga largimi i inspektorëve nga dyert e sipërmarrësve. Ne do të vendosim një moratorium 12 mujor. Gjatë kësaj kohe do bëhet reforma totale sipas standardeve europiane. Plotësisht e mundur. Mjafton të shohim se si e kanë bërë vendet e rajonit. Vendet kufitare me ne. Nuk ka nevojë të shkojmë në vendet e Bashkimit Evropian. Rezultati kësaj reforme do të jetë që njësoj si me standardin evropian që po aplikohet edhe në Ballkan, 7-10% e biznesit kontrollohet çdo vit. Sipas analizës riskut. Një tjetër premtim i Lulzim Bashës për të ndihmuar biznesin është qëndrueshmëria ligjore. Të gjitha këto do të ndodhin përmes thjeshtësimit të bazës ligjore, përmes përmbledhjes së gjithë rregullave në një kod të thjeshtë tatimor, përmes eliminimit të një numri shumë të madh autorizimesh, lejesh, licencash, ku sot mbi 1000 zyrtarë të shtetit kanë vulë dhe firmë. Do të kalosh nga 1000 zyrtarë të shtetit me vulë dhe me firmë, përpara se të hecesh apo të hedhësh një hap përpara. Basha u ka shpjeguar sipërmarrësve se ulja e taksave synon të lejë më shumë para në dispozicion të biznesit, në mënyrë që të hapen vende të reja puna. Në rrafshin e reformës fiskale, ne i qëndrojmë me vendosmëri angazhimit ton për taksën e 6-9%. Sikundër uljen e kontributeve shoqërore në 18%, pra 9+9, duke zbatuar kështu parimin e taksës së 6 si një parim që do të nxisë rritjen ekonomike, do të nxisë punësimin. Partia Demokratike ka premtuar se në rast se zbatohet programi i saj në 4 vitet e ardhshme, do të hapen 110.000 vende të reja puna.